Pranë avantazh ne do na ve. Merr lefter sillën që ka 30 vjet, edhe Banka e Shqipërisë lefterit ja mori, ndërsa se nuk i kishte. Kështu që merr lefterin. Kështu që pranë sektorit un ka ndarë. Kemi bër punën tonë megjithatë meni student të talentuar në master, i meni internship, i futi për profesor statistikat, krijoni grupin e punimeve shkencore, i bëni me kosot ulët dhe nga ta më të mirët edhe i punësoni. Aty më duke vajtur, gjatë 2024 dhe 2025 për shkojmë dhe digitalizimit. Da përputhet vizionit. Ama integriteti, se si përdorim statistikat, besoj që në gjitha komendet që kemi dhënë, Rinaldo, nuk e vendos ndyshim. Sigurisht, dhe me dhëmë për ky është një debat për çdo rast i vlefshëm, bare madhe ju bie ju në këto kushte, por a mund t'japim një përgjigje të sakt atyre që pyesin do të rriten më çmimet e apartamenteve për metër katror apo ne, do të ta kontrollon ta kontrollonim ne tregun do të ishte ta kontrollonim ne tregun do të ishte kështu në mundon të ishim ja, nuk e ndikon por atë që ne i kemi sugjeruar që vjet në fillim të vitit realisht edhe sektori i ndërtimit duhet të jenë shumë të kujdesshëm ne sugjerojmë që vendi nuk ka më tregu nuk ka më vend për rritje dyshifrore pra 3, 5, 8 maksimumi përqind. Po shoqata më të organizuara. Është apo? Është. Ka presidenti. Po, dhe kemi komunikim. Dhe kemi komunikim. Kështu që nuk themi që do të ulen. Nuk thonë që do të ulen, por të paktën do të rinë në këtë nivel. Nuk do të shkojë. Dhe vjet e kemi parë. Edhe perceptimi që vjet janë rritur çmime kanë qenë reflektimi i zhvlerësimit të euros. Pra, e kishe bërë llogaritën që do ta shes 1300 euro me kursin dikur 115, tani po shet. Pastaj diskutimi nëse ato kanë reflektim përveç rregullave të tregut, kërkesë ofertë, a kanë vlerë reale? Çmimin e vendosin në euro, shitin psikologjikisht e vendos në euro. Domethënë apartamentet apo ndërtimet në Shqipëri, ky është një diskutim tjetër. Si mendon do shkojë kjo histori? Kjo vlera reale të thash që do të vi dita që në Shqipëri do të tregohet vlera reale dhe jo vlera e referencës, se siç u thash ligji është detyrues, nëse ligji miratohet deri në fuqi sipas afateve që ka përcaktuar Ministri i Financave, nuk do flasim më për referenca dhe asë për këto idet që ne i studiojmë në treg. Do flasim për një kompani që ka një metodologjit përcaktuar, që është një kompani ndërkomtare, me një status të veçantë, që ka reputacion, e cila thotë që shpia ime nuk është si pas referencës që ka vënë bashkia Tirana. Por si pas vlerës që ka për shkak të gjithë rrethanave. Por si pas vlerës që ka për gjithë gjëra. Po ta shikosh ato metodologji kanë patur mundësinë të shikojnë një pjesë të vogël, fillonte që nga viti që është ndërtuar, sa kushtonte materialet e ndërtimit në atë vit, sa kushtonte po them aksesorët e tjerë, deri tek amortizimi që ka patur gjatë gjithë këtyre viteve. Dhe në momentin që bëhet, patjetër, në momentin që bëhet kjo, atëherë çdo njëri nga ne dhe qeveria vet ka vlerën reale të dorës. Vlerën reale dhe mbi këtë bazë merren të gjitha politikat më pas. Edhe taksimi duhet të vazhdojë nga vlera reale, edhe shit vlerja në treg duhet të jetë po pjesë e kësaj vlere reale, edhe oponenca, lufta, lobimi duhet të jetë mbi bazën e kësaj vlere, sepse sot me referencë kush ishte cilja ishte ajo vendi zgjuar që erriti dy fish çmimin e referencës në Tiranë. Pse? Ç'u ndodhi? E pra kjo është, asnjëri si përgjigje kësaj, as në institucione, sepse nuk mund të thuash që me një vendim të qeverisë rritet vlera e referencës të banesave në Tiranë dhe nuk rritet asnjë bashki tjetër. E u munduan që ta përshtasni me kë? Si? Me vlerën e tregut sa shiten. Kuqet, kush e llogariti vlerën e tregut? Shiko, kjo është kryesë pyetja ime më e si keni llogaritur vlerën e tregut? Do të diçka në me perceptim 2000 euro e sipër. Diskutimi profesional. Jemi pak a shumë në fund. Bashkia e Tiranës thot ne kemi luftuar oligarkët se kemi vendosur tatim 8% për infrastrukturën. Tatimi shpenzim, kalon kosto, i kalon... Ska paguar si që kanë të tini, ka paguar e që blerë paladin. Okej, ka të drejt kur thot që... Dhe jo tet, ka paguar më shumë se tet. Be, ka të drejt kur thot që rritet vlera e pronës. Por rritet e vlerës e pronës është për atë që ka shpinë, po për atë që do blej. Do dhe në gjatja komplekse, nuk janë që. Si e mendoj që do të shkoj këtë treg? Dhe këtë 3% të